Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mjeku çudit botën, hani ginger çdo ditë dhe nuk do vuani më nga ky problem. Të gjithë e dim që frutat dhe perimet janë vërtet të mira për ne. Dihet që ne duhet të ham një larmi ushqimesh disa herë në ditë, por a e dini se disa erëza gjithashtu kanë përfitime shëndetësore? Merrni xhenxhefilin për shembull. Kur hani xhenxhefil çdo ditë, shumë gjëra të mira i ndodhin trupit. Xhenxhefili është një erëz me aromë shumë të fortë. Ai jo vetëm që është i shijshëm, por ka edhe një sër cilësish të mira. Xhenxhefili përmban sha-ogol, zinxerbene dhe një gamë të gjerë vitaminash dhe mineralesh. Prandaj nuk është për t'u habitur fakti që xhenxhefili ka një histori të gjatë medicinale. Shekuj më parë, xhenxhefili përdorej për të kuruar të gjitha llojet e sëmundjeve. Për më tepër, ngrënia e xhenxhefilit rregullisht gjithashtu ndihmon edhe për të kuruar disa lloje të sëmundjeve. Gjithashtu për ta mbajtur edhe trupin tuaj sa më të shëndetshëm. Apo planifikoni të hani xhenxhefil çdo ditë për një muaj, atëherë të hash xhenxhefil çdo ditë do të ketë shumë përfitime shëndetësore. Ju nuk keni pse të grini një copë xhenxhefil çdo ditë, prisni një copë të madhe rreth 1.5 mm në copa të vogla dhe përzjeni atë me mjalt. Përfitimet. A keni shpesh përzierje në mëngjes? Vëm bazë se ngrënia e xhenxhefilit çdo ditë do t'ju ndihmojë. Duke ngrënë xhenxhefil në mëngjes, të përzierat do të zhduken së shpejti. Gratë, shtatzëna dhe njerëzit të cilët i nënshtrohen disa kurave mjekësore, sidomos, mund të përfitojnë nga kjo. Redukton në dhimbjen e muskujve. Keni dhimbje muskulore ose dhimbje në gjymtyr? Ngrënia e xhenxhefilit mundet që të ketë një ndikim të mirë në këtë. Konsumi i përditshëm i xhenxhefilit gradualisht do të lehtësojë dhimbjen. Nxit lëvizjen e zorrëve. Të hani xhenxhefil çdo ditë është shumë i mirë për punën e zorrëve. A vuani nga kapslloku rregullisht, kështu kjo do t'ju ndihmojë. Dhimbja e periodave. A keni dhimbje të vazhdueshme gjatë kësaj kohe të muajit? Të hani xhenxhefil çdo ditë mundet t'ju ndihmojë. Erëza është e ngjashme me marrjen e lehtësuesve të dhimbjes, të cilët mund të ndihmojnë në lehtësimin e dhimbjeve akute të barkut. Ul kolesterolin. Ngrënia e xhenxhefilit çdo ditë për një muaj mund të ndihmojë në uljen e kolesterolit të keq në trup. Sasia e triglicerideve në gjak gjithashtu zvogëlohet nga substancat në xhenxhefil. Stimulon sistemin tuaj imunitar. Karakteristikat anti-inflamatore në xhenxhefil forcojnë sistemin tuaj imunitar. Në qoftë se jeni të ftohur ose të prekur nga ndonjë virus, xhenxhefili mundet t'ju ndihmojë që të rikuperoheni më shpejt. Xhenxhefili pluhur përdoret gjerësisht në mjekësinë popullore të shumë vendeve të ndryshme të botës. Sipas informacioneve, xhenxhefili është i dobishëm për shëndetin e zemrës, tretjen, infeksionet bakteriale e të tjerë. Përdorimet e xhenxhefilit pluhur në shtëpi. Çaji xhenxhefili. Çaji xhenxhefilit është i dobishëm për shëndetin e sistemit tretës. Merrni gjysmë lugë çaj me xhenxhefil pluhur dhe treteni në një filxhan me ujë të nxehtë. Pijeni çdo ditë në mëngjes. Masazh me xhenxhefil. Çajin me xhenxhefil pluhur mundet ta përdorni dhe në kompresa ose për masazh të muskujve, kyçeve apo stomakut. Kjo është një mënyrë shumë e mirë për të zbutur dhimbjet. Xhenxhefil me mjalt. Përzini 2 lugë gjella me xhenxhefil pluhur në një filxhan çaj me mjalt dhe mbajini në frigorifer. Kjo përzierje rekomandohet të konsumohet jo vetëm në çaj sa herë që të jeni sëmur, por edhe për t'i dhënë shije gatimeve tuaja. Shurup me xhenxhefil. Shurupi i xhenxhefilit përgatitet shumë lehtë. Zjeni 4 lugë çaj xhenxhefil pluhur në 2 gota me ujë dhe më pas në këtë lëng shtoni
8 lugë çaj me mjalt. Pasi përbërësit të jenë tretur mirë me njëri tjetrin, shurupin hidheni në një kavanos të sterilizuar dhe ruani në frigorifer për 1 muaj. Nga ky shurup të rriturit mund të konsumojnë nga 1 lugë gjelle për 5 herë në ditë dhe sipas nevojës kur të jeni me grip apo me ftohje. Tonik xhenxhefili. Në një tenxhere duhet që të zjeni 3 gota me ujë dhe 250 gram xhenxhefil pluhur. Pasi të ketë marrë val, lëreni që ajo të ftohet për 30 deri në 35 minuta. Pasi të jetë ftohur, kullojeni lëngun dhe shtoni 200 gram mjalt. Shtoni lëngun e një gjysmë limoni dhe më pas mbylleni kapakun e kavanozit. Më pas këtë tonik ju mundet që ta përzjeni me ujë mineral ose të gazuar dhe akull dhe ta konsumoni rregullisht. Vaj xhenxhefili. Xhenxhefilin pluhur ju mundet që ta përzjeni me vaj bajamesh ose vaj ulliri derisa të bëhet si pastë. Më pas ju mundet që ta përdorni në lëkurë kur keni infeksione ose djegje. Xhenxhefil për ngrohjen e organizmit. Xhenxhefili ju vjen në ndihmë për ngrohjen e stomakut, organizmit dhe mbi të gjitha për të përmirësuar qarkullimin e gjakut. Zini një copë xhenxhefil 2 deri në 3 cm në një gotë ujë. Shtoni 1 lugë me krip, lëreni të ftohet për 10 minuta dhe lëngu i ngrohjes së trupit është gati. Pijeni sa herë që të ju nevojitet. Lëngu i ftohtë i xhenxhefilit. Në një gotë me ujë të ftohtë ju duhet që të shtoni 1 lugë çaj me lëng limoni, 1 majluge me krip dhe 1 copë të vogël xhenxhefili të qoruar. Këtë pije mundet ta konsumoni për të marrë një kohësisht energji dhe freski. Mbron stomakun. Substancat e ndryshme që përmban xhenxhefili mbrojnë muret e stomakut duke reduktuar kështu problemet me acidin e stomakut. Kombinimi më i mirë për të luftuar ulcerën gastrike është xhenxhefili me brokoli. Ndikon në zorr. Xhenxhefili redukton ëndjen e zorrëve, eliminon gazrat në zorr dhe ka një efekt qetësues kundër spazmave. Është një antiinflamator. Në vitet 70 studiuesi gjetën se xhenxhefili ka veti antiinflamatore. Një studim i kryer në Taiwan ka gjetur përgjegjësin që është xhinxheroli i cili ka veti antiinflamatore. Një studim i Georgia College ka studiuar efektet e xhenxhefilit dhe tek dhimbjet muskulore ku mjafton të konsumoni në një ditë xhenxhefil për të ulur intensitetin e dhimbjeve të muskujve. Lehtëson problemet që lidhen me artritin. Xhenxhefili përdoret për mijëra vitesh në Kinë për të lehtësuar problemet që lidhen me artritin dhe artrozën. Në vitin 2010 është provuar shkencërisht efekti i saj nga një studim i kryer në Zelandën e Re. Në të njëjtin vit një studim i kryer në Korenë e Jugut vuri në duke funksionin e xhenxhefilit në parandalimin e sëmundjeve inflamatore kronike. Ka efekt kundër stresit. Bima e xhenxhefilit ka gjithashtu një veprim të fuqishëm tonik. Ajo ndihmon për të luftuar stresin, lodhjen dhe dhimbjet e kokës. Shpesh përfshihet në ilaçe që ndihmojnë për të luftuar lodhje, mungesën e vitalitetit dhe energjisë. Gjithashtu xhenxhefili përdoret shpesh edhe për efektin e tij kundër të përzierave të stomakut. Mirëpo, nuk rekomandohet të konsumohet gjatë shtatzanisë. Në raste të tjera për të qetësuar përzierjen e stomakut, ju mundet ta përtypni xhenxhefilin ose të përdorni vaj esencial në çaj, ose të pini çaj me copëza të freskëta xhenxhefili brenda. Mirëpo duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të përdorni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!